Jam e brenda 10 dhe normalisht kadaren e kam lexuar në fillim si detyrim në shkollë dhe pastaj preferencialisht gjithë se cili nga ne ka zgjedhur të lexojë dhe veprat e tjera, të lexojë gjithçka ai ka shkruar dhe ka bërë. Ajo çfarë më bëri përshtypje në fakt që dje dhe sot është ajo dashuria masive e të gjithëve për Kadaren, dashuria e pandar në aspektin profesional, krahinor, gjysor, të moshave, të gjithë kishin lexuar për Kadaren, të gjithë kishin një gjë të veçantë në kryetarinë e tij, të cilën e kishin marrë me vete. Se sigurisht studiuesit ata që janë pjesë e lëvizjes ndjejnë privilegjin të folur për Kadaren. Jo gjithkush mundet dhe duhet të flasë për Kadaren, pavarësisht se ai na përket të gjithëve krenarisht si pak figura të rëndësishme të historisë së Shqipërisë në ndërkombëtare. Kështu që mendoj lidhet për të sot dhe edhe në vazhdimsi studiosit flasin në mënyrën më të lartë të mundshme profesionale, por edhe të tjerë të cilët e kanë lexuar, e kanë dëshiruar, e ruajnë në kujtime, e shkojnë, ashtu siç është emisioni juaj apo ne që çojmë për breza në universitet, tregojnë që ne kemi figura shumë të rëndësishme me të cilat ne mund të krenohemi, figura të ngjashme me figura të mëdha të letërsisë botërore. Ne që kemi studiuar letërsi patjetër, e kemi dashuruar, e kemi adhuruar të gjithë primtarinë e tij, pa diskutim me ta dhe Beari, normalisht që është mjeshtër i studimit që jo të gjitha veprat mund të ketë të njëjtin impakt, të njëjtin dashuri tek lexuesi, sepse letërsia është normalisht është preferenciale për gjithë cilin nga ne, dikush mund të dorë më tepër një vepër sesa një vepër tjetër, me të cilën mund ta lidhin kujtimet, mund ta lidhin historia, mund ta lidhin gjendja, mund ta lidhin trashëgimia personale apo vetë. Kështu që mendoj që historia e Kadaren është histori e cila krenarisht për gjithë secilin nga ne kur do flitet diku në këtë globalizmin e madh, nëse do jenë disa figura, shumë pak figura lëkëmit të tjera, prej tyre do jetë Kadaren. Unë kam patur fatin të jenë pjesë disa kultimeve politike dhe normalisht e kanë njohur Kadaren dhe normalisht ne thonim jemi nga vendi Kadarenës. Kështu që Kadereja është identitet, është figurë e jashtëzakonshme. Përtej fati që shumë dashamirë të letërsisë ti e kanë takuar dhe nga afër, sepse është ajo kurioziteti për ta parë autorin, përveç veprës tij për ta njohur nga afër, ndoshta që mbyrë një bisedë, etapanisa e kanë gjetur në vendin e tij të preferuar, janë të pamur ta fotot e tij në rrjetet sociale të individëve të cilët kanë patur dëshirën dhe kuriozitetin për ta takuar, për të bërë një foto, nga patur në arkivin e koleksionit të fotove të rëndësishme të figurave që mund të kenë takuar njëtën e tyre. Kështu që sigurisht edhe ne kemi takuar patjetër Kadaren në evente të ndryshme, por mendoj që e gjithë kjo në ramë me portretin e tij është domethënë një shumë e rëndësishme edhe për mediat sociale. Është një lloj sensibilizimi që ne nuk kemi dhe aq të palexuar, aq pak të pavëmendshëm, le të themi. Thjesht duhet që nganjëherë vëmendja të përqendrohet në figura të rëndësishme apo në ngjarje të rëndësishme dhe të dhimbshme për të treguar se ne disa vlera i kemi brenda vetes dhe mjafton pak na gërvishtës dhe ne ato i mbartim me vete. Kështu që është një mesazh shumë i rëndësishëm. Kadaren është nga ata të cilët, nëse thua letërsinë shqipe, patjetër emri i parë sigurisht edhe për brezin tim është Kadaren, kështu që i tillë do mbetet besoj dhe për brezat që vijnë. Është monument i letërsisë, nuk kam asnjë fjalë, sepse patur fatin ta lexoj, ta studioj me shumë kënaqësi, kështu që patjetër që jam emocionuar dhe e thash dhe në fillim, është shumë privilegj të kesh fatin të flasësh për figura të tilla, por më shumë privilegj është edhe për 30 vite, nëse do kemi jetë dhe fat dhe mundësi të flasim për Kadaren dhe për gjithë figurat që kanë shënuar historinë dhe letërsinë në Shqipëri.